Horoskopi ditor, 27 nëndor, 2023. Dashi, gjatë kësaj dite do të pranoni dhe defekte tuaja dhe do të bëni të pamundur për të ndryshuar sieljen e mirë. Ju të dashuruarit do të jepni më shumë ideale dhe absolutisht më shumë prioritete jetës tuaj në të nga Në krau tjetër mardhënje me partnerin ka përqenë e zekonshme. Ju që ndjeni të braktisur nga yjet, do ndodhi si emocion sepse nuk paralizoni një ndër takimet që keni ndërruar. Në botën profesionale, pra në pun do të kërkohen disa gjëra me emergjenc, pavarësisht ankthit dhe merakut, por do t'i mbaroni në kohë. Financat tuaja do të fillojnë dalë të përmirëson dhe do të keni mundësi të bëni dhe investime afatgjata. Shenja tjetër zodiakale, Demi. Nuk priten të razira gjatë kësaj dite, kështu që do të ndijeni mirë gjatë gjithë kohës dhe të shetë. Për ju të dashuruarit, priten momente të shetë dhe pa probleme. Do të bëni atë që ndijeni më mirë dhe nuk do të keni mos përveshën më të vogël. Nga krau tjetër ju do të keni disa tendenca për të shënë më mirë se kur dhe më të lumëtur se kur. Ndërkajsh do të keni dhe implikime shumë të mira dhe pozitiva. Binyakët Mëngjesi mund të jetë pak se vështirë sot për ju, por për fatë të mirë, venu si do të rikëthe gëzimi dhe aren e pas dites. Nga krau tjetër nëse jeni në i lidhje bëni një gjera më interesante dhe duhet gatuar një se bashku, argotohuni dhe mos qëndroni për asë një moment në heshtje. Vetëm kështu, jeta ju nuk do tjetë e mërzishme dhe rutin. Nga krau tjetër, nëse jeni ende bëjsharë, me ndoni se qëfar mund të bëni për të patur hapa për para. Gafordja Gjatë kësaj dite, yjet të t'ju japin mundësinë që të vini disa pika mbi, sidomos për planin profesional. Dhe atë që është sentimental dhe mund të jetë shumë i rëndësishëm. Nëse jeni në një lidhje do të jeni shpesh heri turbullt në mendime dhe ju nuk do të keni ide se çfarë hapash duhet të hidhni. Bëni kujdes me fjalët sepse ato mund të përkeqësojnë marrëdhënien tuaj më tepër. Luani, sot planetet do t'ju ndriqojnë dhe do t'ju bëjnë që t'i mendojnë i gjerat me më, më shumë realizëm. Mos bëni gabimin të abuzoni me dorime dhe tolerancën e partnerit tuaj për asë një rast, sepse do t'keni probleme serioze me të cilat mund t'ju qojnë dhe i nëndarje. Ju bëjsharët mund t'jeni më t'i qarë në atë dhe për jetën tuaj për t'përfituar akoma dhe më shumë. Virgjeresa ditës së sotme do jetë mbushur me entuziazëm për të gjithë. Do t'i kushtoni më shumë rëndësie të suojë sentimentale dhe do ta mbroni atë në gjithçka. Pritet që marrëdhënia me atë që keni në krah do jetë shumë ngrohtë dhe bukur, ndërsa jeni beqar do të takime shumë interesante, por duhet të merrit kohë e durë për realizimin e njohjes. Peshoria Pas kësaj dite të veçantë do të jeni gjatë gjithkohës në kërkim të qetësisë dhe harmonisë. Nëse jeni në një lidhje do doni të merrni vesh më mirë atë që keni në krah ose të luftoni me mendimet e këqija që mund t'ju lëndin në kokë. Nga krahu tjetër pas dite do tjetë të jetë tepër e këndshme. Akrepi, gjatë kësa i dite do t'jeni shumë të kujdes dhe do t'i kaloni pa shumë mundim t'i gjitha pengesat që ju kanë dalë për para. Nëse jeni në një lidhe, do t'i shprekni pa funësish një një atuaj dhe do t'i jep një shumë rëndësi më te për djetës sin time. Në tjetër, disa nota pikante do t'ju bëjnë më të mirë për të dyja apalet, do ju nëzjerin më të mirë në tuaj. Për ju bëjqarët, gjërat ende nuk kam për të funksionuar shumë mirë. Shiqetari, momenti juaj, sot do të keni përshtypje se mund të realizoni gjithë gjithë të shironi dhe do të merë një vendime shumë të rëndësishme, nëse keni një lidi do e mbroni partnerin nga gjithë gjithë dhe do të ofroni shumë dëshori. Ndërka ish, nuk do t'jeni shumë impulsif si dikur dhe do të regulone dhe disa problemet të vogla. Bërësjapi, shumë impulsif si dikur dhe do të regulone dhe disa problemet të vogla. Besoj një intuitës gjithë kësej dite edhe pse keni për të fituar, nga tjetër nëse jeni në një lidhje mardhënje ju e me partnerin do tjetë shumë e forë dhe do të mërë një surpriza të vënjë pas njëshme nga i që ju keni sot në kra, por sot do tjetë dita mëj mirë për të kuptuar sa i ju adhuron. Ju bëjqarët mos kërkoni të bëni gjithë do gjithë si pas mëndjes tuaj dhe i epini shpresat dhe të tjerëve. Yjet do t'ju krijojnë mundësinë për bër të bërë një bilanc të përgjithshëm të jetës sot. Her pasere do të keni nevojë të meditoni. Nëse keni një lidhje do të kaloni momente delikate dhe do t'ju fusin në mendime. Për çdo gjë, përdorni dialogun dhe mos mbani të fsheta. Ju biçar do t'i bëni për pieket, për të gjitha përpjekjet për të joshur atë që pëlqeni dhe të kërkoni të filloni me njëherë një lidhje serioze, por për fat keq nuk do të realizohen dëshirat. Peshit që një 12 zotia kalje parashikohet se do të bëni mirë të aroni të shkuara e kësa i dite dhe të mendoni vetëm për të artmen. Nëse jeni në lidhe, një lidhe, mardënje në qifë do të vazhdoj të mbetit e keqe, por asgjën nuk mërë dveshme partneri dhe debatet e një pas Gjithashtu në disa raste do t'jeni duke menduar për një ndarje, ju bejshar të t'jeni gjë gjithë kohës në lëvizën në përshytete me personin më të përshtatëshëm dhe ati të t'jeni një meditim shumë të përshtatëshëm për botën t'uaj.